Përshëndetje të gjithëve. Jo më kot kam këto 20.000 lekë në dorë, sepse kjo është situata ime financiare deri në fund të muajit nëntor. Dhe nëse mendoni që personazhet publik janë të pasur dhe nuk vuajn kurrë për lekë dhe nuk ngelin kurrë pa lekë, po e them unë një të vërtetë që askush nuk e thot. Si njëri që bën një emision pa filtra, dua të jem pa filtra në të gjithë dimensionet e mia dhe në të gjitha rrjetet sociale. 20.000 lekësh i fundit i këtij muaji, 10.000 lekë prej të cilave do të hidhen karburant dhe me 10.000 lekëshin tjetër nuk e di se çfarë do të bëhet. Por gjithsesi, ka shumë gjëra falas në këtë jetë, ose më saktë gjërat më të rëndësishme janë falas. Dielli, çfarë shkëlqimi, as diamantet më të shtrenjta në botë nuk ofrojnë të gjë. Oksigjeni, ajri, natyra, të dashurit tonë janë falas.